shkruan Artura Jazi. E ndarë në 2-3 grupajet parezikshme dhe të pafuqishme deri sot, ata duken si kalaman për balë beraktarve të asaj partije dhe krye beraktarit Berisha. Nuk a gjasa kur që edhe për 20 vjet ajo partit vinë në binar dhe jo pasaj të besosh se do të arri një dit vinë në pushtet, qysh nga dita e përjashtimi deri sot kemi partë si smicet e lulit, gazit, tabakut, alibejt dhe ndonjë tjetri. E po të thuash se i ka merita shumë, por duhet ishte larguar, apo ne ja njohim kontributet, por tani është koha jon dhe palavra të tjera dhe pastaj të rikthehesh tek luli, zgjedhjet e reja etj etj. Kjo padyshim e bën shumë qesharake situatën në atë parti. Askush nuk e di se ç'po ndodh realisht brenda asaj partie. Dikush ikën nga Basha, afrohet tek Berisha, dikush tjetër del dhe deklaron mosardhjen e Bashës, pastaj një i vetë larguar nga posti kryetarit thotë se kushdo ka drejtën të kandidojë etj etj. Nuk kanë të sosur skenat dhe skenaret e kalamanëve dhe nën çështja ironike e kryebajraktarit me ata që dikur i përdorte si ogiç zyrave të PD-s. Zgjedhje ka në 29 korrik, zgjedhje ka edhe në selin e partisë, mbledhje bëjnë ata të vulës, mbledhje dhe takime bëjnë edhe ata të foltores. Dhe përballë kësaj situate qëndron habia dhe pritja e gjatë e një vendimi gjykate e cila do të njohë pronarin e selis dhe do të jap verdiktin përfundimtar për vulën. Do të duhet një penë art për të shkruar një libër me Mira Flet ku të tregojë gjithë historia, pazaret, poshtërsitë dhe mizoritë ndodhura në atë parti. Do të duhet një njerëz i durueshëm të thën kartë gjithçka ka ndodhur me atë parti të përdhosur dhe njollosur nga kalamanët dhe beraktarët me mentalitet bolshevik që me betejën e tyre don kishoteske po mbajnë pengë ëndrrën e atyre që e kanë votuar dikur PD-n. Ata sot janë spektatorë të spektakleve qesharake, janë dëshmitarë të debateve, sherrëve, akuzave dhe lloj-lloj skenarësh të tjerë që nuk synojnë kurrë ribashkimin por shkatrimin e saj. Si kalamanët ashtu edhe beraktarët dhe kryetarin e tyre duket sikur janë të kënaqur, sikur ti marrin asaj partie qoftë edhe një tull për të ndjerë pjesë të një partie të kthyer në fantazm politike. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.